الرحيم. الحمد لله تعالى على نعمائه، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم استرنا واستر عيوبنا واستر نساءنا واستر بناتنا وارحمنا وارحم موتانا واحفظنا واحفظ أحيانا واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم فرج عن المسجونين الذين سجنوا ظلما من قبل الظالمين. استعمل سلاح عدونا في رقابه بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنع، وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أما بعد، فالله تبارك وتعالى يقول: وإن لكم في الأنعام لعبرة. صدق الله العظيم. جماعت مسلمان تندروع الله جل جلاله وجل شأنه الوسم جنابة هذا يو هذا مسافر البرزنت جميع كالدرس إن شاء الله. الله جل جلاله تابين درس بلتشتشم إن شاء الله الوسم الله جل جلاله وجل شأنه جديدا جبع جروي من فند الله تنابة كابوت نابة إن شاء الله. أعطيك كمان باجروا الله ومجد محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم لت يبوف هذا كابوت مسبرام إن شاء الله. Desën e kemi të hapën teme ajo në të gjemati dhe të musafirët me siguri ashe njohër. Në sot dhe të kemi në shala pak lidhe me ajetët, kemi pun lidhe me ajetët kuranore të cilët kanë të bojnë me një pjesë të makhlukatëve, me një pjesë të gjallëresëve të Allahu Gjellë dhe Gjellë. Ndoshta, mas shumë di do t'in gjallë në ndës biologjisë për të cilën fjarën e kanë biologët. Ne i prekim ajetët e Allahu Gjellë dhe Gjellë dhe Gjellë shanu, pika ona e islamit, pika ona e komentatorëve, pika ona e asaj qka neve, si o gjallarë dhe gjematit në interesat. Allahu Gjellë dhe Gjellë shanu, në Kurani Kerim ka thonë, wa inna dhe kum filha në amil a ibra, suratu në nahl. E thonë, në kafshët keni ders, në kafshët keni mësir. Me siguri se unë thot, do t'i cekin disa prej ative me emën, ndoshta prej insekteve, ndoshta prej gjallëseve qera, lloj lloj të cilët i ka parapa ajetën dhe të cilët unë do të mirëm sot inshallah para jush këtu, e do të filloj më së pari me këtë ajet. Suratul Nahl, Allahu Jalla Jalaluhu wa Jalla Shanu, ka thonë, wa inna lakum fil an'ami la'ibra, ju në kafshët që mireni me te, keni ders me njët në përmet atyra Allahu në ju dhe krijusin e ju dhe të atyre. Nëski ku mimma fi butonim, ju japi juve prej barkëve të ative, min bejni fërthin u ademin, mës gjakut edhe diqka tjetër, të cilën njeri ju e qëtë tepër prej trupit ati, pashtu dhe kafshet e bojnë ate, lebenen se khalisan se idhër li shërimi, të amën, qëmsh të freskët, qëmsh të kulluar, qëmsh të filtruar, se idhë, të filtruar për atë që e pi. Gjinin e nënës me preme blisë që të gjarë, fmiu kur e thijet pin tomë. I nëze timnit i ftoft, i vokët verës, i freskët verës, prej një gjinit, prej një nënës. Allahu Gjellë Gjellaluhu, e Gjellë Shanu, termometrin ja ka kurdis, e ka pregatit Allahu Gjellë Gjellaluhu, qishin ashtu qishin duhet fmiu. Në këta që ka keni? Në këta keni dërës, Allahu në juaj me gjenë. Nuk do të valohëm këta jetë po, zati sot se ka pas për qëllim këta jetë. Po, a jetë një cini vetë pas këti. Allahu Gjelle Gjelaluhu wa Gjelle Shanu në Kurani Kerim, pi këto do të fillojnë dhe si sotin. Dhanë, wa auha rabbuka ila nahli, anit takhidhi mine l'gjibali bujuta, wa mine shajari wa mimma jari shum, fa kuli min kulli thamara, thum masluki subula rabbiki dhulula, ja khruju min butunihi, min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu, fihi shifau linnas inna fi dhalika la ayatin li qaumin yatafakkarun. Sallallahu alaihi wasallam. Kja është ajeti parë me të cilin do të mirëmi sot edhe me radhë. Allahu Jalla Jalaluhu wa Jalla Shanuhu në botën e insekteve kanë fjalën. E ka inspiru bletën. Wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyuta. E ka inspiru ka thonë bletën. Hëtë. Ndërtosh shtëpijën tonë dhe të ndershme në kodra.
min el gjibeli bujuta, ua min e shëgja, edhe në pëmët, sidomos në ato pëmët e plaka, të lanën mazdore njëzit, banë shtëpira ti. Fa kulli min kulli thamara, hec, lule më lule, mosundan lule tirta, mosundan lule dohonit, përshkak se zotrijës tanë do t'i qojsh mjollë tilë, mosundan në atë lule ku s'ke e bere qënta, fa kulli min kulli thamara, thum masluki subhule rabbiki dhulula, e pastaj kapi rrugët e Allahu në dëgjushmëri, jahrugju min butuniha sharar, rezultati i mundit tanë do tjetë, dalje nga barku i jotoj mizën dërshme, langë. Muhtelifun elwenu, loj loj njirash, mjalt i barë, mjalt i verë, mjalt i zi, mjalt i kuqë, fihi shifa u linnas, në te ka shërim për njerëzën, në te ka shërim për njerëzën, in në fi dhali kele aja, li kaumi jetë fakharun, në te keni delil, keni argument, për ato që i kanë men me mendu. Ki është e përkëthimja i, unë do të komentoj ta. Ki është e përkëthim, ki është e prej arabishtës shqip. Gjema, lezër të ndërua, rinje dashër, student në zanës në gjami. Me sigurisë Allah u gjellë e gjellë e kuhu prej kja jeti ka qpak, nuk e ka pas për gjellim me në tregu, ka pas për gjellim me në tregu di shka ma gjërë, prej me në përmet këti insekti. Nuk je ve, pra rrëfti e jetojnë edhe dhe qërë. Rafti jetojnë edhe tisa qërë në pësirët të cilën në kemë natirë kanë hakë si ti. Allahu gjëlle gjëlle duhu vë gjëlle shanu, para nimi e 400 viteve, këta jetë në surët në nëhal e ka zbri, e ka urdu bletën që shtëpijën e vetë të banë në kodër, pyjtja e pare jo një asot ashtë para gjëmatit tërë, pëse në kodër? I ka thonë bletës që qa, unë për të spjegoj, unë për të inspiroj një herë për gjithë morë, Allahu gjëlle gjëlle duhu insekti ndëruar, mizë dashur, në kodër nënë, mësë nëllë në katunë, mësë lisho në fshatë në të bashkohore, se për ndryshe, ato flatra të ndëruar a kanë me të zonë në lumën e fshatën dhe një shporet, dhe të vrash, mësë ati. Me siguri se si të lisho është shumë poshtë, kam botetua në fshatën në lumën e fshatën kanë me të zonë dhe një astikë, dhe në cukër një astikit ikë prej ati, se të nëmo, edhe barimon nga shteti që ka i ngrenë kerrat me arsën ngrenë për pejdo dhe lehe. I, ti je e ronë, ti duesh me shkur ljullem ljullet, ato ljullet që janë rrath autoputit, rrath autostratës, ikë pi ative ljulleve, se ato kanë gas nafti, ato kanë gas benzinit, ato kanë gas ullës gjengme, ati ka të dori i ka bërë shmës, a i mas i ka punu punë, s'ka gjejtë ku me i pëshin dur, ka shku i ka pëshin për dushkin, ti më sunat ati, ikë pi ati. Në kondër nërë, atje ku ka freski, atje ku ka e pasër, atje ku ka ljule, fa pjuhën, atje ku ka qëtësi, atje ku mbretënën qëtësia, atje ku janë ujnat pasër, atje ku janë pëmët pasëra, atje ku ljule të këndojnë prej vetë vetiu kongën e dashurisë, hëtë. Wa uha rabbu ka ilë nëhli anë të takidhi minë lë gjibeli ku jullë. Në kodë, e qatë qatjesit prodhoni mjollë, në qatë mjollë ka shife, në qatë mjollë ka, në qatë mjollë ka shërim për njërëzit, jo në mjollë ti në bashkohorë, ku sot bletarëve ju intereson kvantiteti e kvaliteti aspa, për ndryshe mjollë ti bashkohorë, i cili prodhohë nga përme shërbetit dhe shëgjerit, lirisht mund në shmijan gjitë erdin madhe i nëzor ka shabac, për ndryshen ta nuk ka që di se shka për marrë lakmi, a i mjollë ti të cilin e ka Allahu për qëllim, keni shku ndoshta në hash, a ju ka rasti me pas, ju ka rasti nuk e dim, a keni darë në tregu në njërtit, me këllën me dine nuk e dim, a tje unë kam parë me këmësit e mi të tregu i njërtit, se ato alpinistat e shkretinës, të të mëtë veçarë, ato specialistat, në kodra dimi metre dhe Saudijës Arabike, hipin nërë dhe dhe zbrezin atë njërtit me shumë vështërsina, i bom hazër 15 vite, 16 vite, 20 vite për një bletës, punoj një mujnë ta një kilogram me zbritin që tërë 800 dolar amerikanash një kilogram. Prej kodrë. Atje e korezja e dimit kur del e kap se eftë me e në kodrës, atje ka bleta. Atje ka bleta të vetë vetju që nuk ju shqenë kushit. Qa për qatë mjollët Allah u gjëlle gjëlaru ka thonë, fihi shifa unë linnës, jo ki mjollëti.
Jo kim njërti i cili e bjerë ti në shishën të shpia, e leje një muj mos ha, e shef se gjimës e shishës poshta po shëqer, gjimës e shishës tonë, për pe nuk e dim se qka, po, një fe material, jo, për këta s'flitët, për këta Allah u gjellë e gjellë nuk flet gjonë, kur ali kërim. Qime, ble, kanun i jetës, i cili da as pak nuk i njërë jetës bashkohore, domaqini edhe gjem të vetë, sotit e kam fjallë, ka dalim shumë, me qenë se rinia e sotit, me qenë se argatat e sotit, me qenë se nëzonsat e sotit, e morin një mësim shumë shkurt për fjallëve që të një thamë tash, kish me qenë mësusin shkollë shumë i lundur, kish me qenë babat e shpia shumë i lundur. Pleta, të cilët me ka prezentu Allahu Gjellë Gjellë Nur, Kurani Kerim, surat edhe surja e banemnin surja e pletës. Thëna, kanë në sandëkin, në koshin e vetë një zonjë, i thëjnë zonjë e bletës. Gjëmatin dërshëm, ajo në mëngjes për ditë, qëto ditë mëngjes, para gjitha mizave delë në lejrën e bletës, edhe preja ati mirën urna, a me shku lartë mizat sot ajo, si dëne me shpinë të teka dera, teka jashtë, a me shpinë, mizat ati të lëturojnë shumë afer, se koha do tjetë e keqen. Si dale me krije të jash prej sandëkit, pletat kanë drejta me shku madak, se koha do tjetë shumë e qenë. Në të lajmërojnë meteorologët, në të lajmërojnë sinoptikët të cilët e vasin kohën sot, prej ku i morim të gjonë a thu, ato shqyqojnë sandëkit e pletës me njësë, ato shqyqojnë të vesht e lepurit me njësë edhe mbramje, lepurit si tja ktheje i jugut shpinën, koha do tjetë në zetë atin, lepurit si tjetë me shpinë të fletë, ka veri ju, edhe vesht e coritën për shpinë, kanë kujtës të lajmërujnë se koha do tjetë e vështirë, dërthë, a njerëzit kanë në sinoptik në gëmë dë një metrologa, dikush që të kush për ju i kanë rrushë, jo. Instrumentat e Allahu Gjellë Gjellalu, krijesat e Allahu Gjellë Gjellalu e lujnë rolin krijesorë, ato të cilët Allahu Gjellë Gjellalu veti ka mësu, ato të cilët nuk kanë nejtë mbonë para meje dhe para tije, kanë nejtë mbonë para krijusin vetë. Bleta, ajo zonja mrena, nuk shkon lartë, nuk del prej asaj, këshirë dhe mashinëkin e vetë, mirë pa është interesantë se të bletat, ajo nuk prodhon mjonë të ajo zonja krijesore, nuk prodhon mjonë, asaj i prodhohet mjonë prej mizave qera, edhe ajo mjonë që ka rahan ajo, nuk ka me këtë boje me këtë mjonë të në që e mërë mjonë të gjia, aja është super special mjonë, aja nënë e mjonëtit, aja maja e mjonëtit, aja këfasaci i mjonëtit, maja e mjonëtit, atë haraj, nuk hanë që ka mësë, pëse kështu? Ajo zonja, dhe ma qeni shpijes, marat të shpija e që e lodhesh fisin, nuk ka shturp që ti marot ati sofrën veti, ti shtrot një e mekri veçan pak, nuk ka shturp, ashtë ndërë prej njëzve shpijes, ashtë ndërë prej njipave, edhe gjemve që ati ti ipët një shkat veçan. Ajo lodhesh punën, ajo ka zonë që ka me bo, ajo imësën qepë që ka me bo, prej asaj ka fitim të marë. Mirë po, është një punë shumë interesante ato, se kur dilën hapsin me kolonë dhe gjitha lune që shka urdhën Allah, u thumë me sluki i sukur, fakulimin, kulli thamarat, hanë prej ketë luneve, vendë një prej ative kam të thaë, vendë një prej ative nuk kam bëha gjona për lune, likfidohet për anaterës më njëherë prej një komisioni, i cile ka emë një komisioni i likfidimit papunës, për papunin. Kastraveca, me dalë me shëtit edhe me atë pa kur gjona, po, kush të shqenë ti, kush tjepë ti me hongër, kush angazhohet për ti, kush të bjenë ti, Allahu Gjellë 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 Gjellë, ti ka dhonë ti e flatëra, plus së kur këti qëtër, nuk ti ka dhonë mundësit si këti qëtër, nuk ti dha punë si kush e arati qëtër, ti spate men iPad, ti spate fuqi iPad, pëgjerët për ti mo angazhu, këtë sistem, Rasulullah a.s. në ka spjegu me hadis me dine, pyti një herë për një njeri cili mungoj, qisa dita mungoj në gjami, thanë, këtha, ju tha shokëve, ku në shpilon, nuk po e shofim, thanë, ja Rasul Allah, ja Abudullah e fi deri, tha të shpijave, po i banë Allah o t'i badet, tha, lëme ju e kinu, kush për u shqenë, kush për i jetë me dronë, tha, nahnu në të vakër, ja Rasul Allah, ne jemi që në kom për ta, tha, kullukum khajru minhu, kejtë jeni më të mirë se ajë, kullukum khajru minu, kejt jeni ma të mirë se ajë. I badet Allahu Gjellë Zeran, qërë të këmë me të shqia? Jo, jo, sa sistem islam,
Ash sistemi jo sistemi jo islam me fen ton skat moje kur gjon. Nuk e ushejmë një në qetrin na. Ne ushejmë një në qetrin në funafna në mënyrën e nderit që ja bën një në qetrin. Po nuk ka ngazhuar në islam do me i bën Allahu ibadet, a do me thon me honor. Jo, të gjithë punojnë, të gjithë han bash, të gjithë bën ibadet bash. Ble. Në mizë vëm. Kur shkoja i bledagjia të maqar, ki bledagjia bashkohorë, shti kja shumë të maqar i madhë. Ki ndi atë dhe me nëzirë mjohë, ki të se pyjtë se ku janë punë, kus janë. Ki e ka centrifugën e vetë me një bure e tje, edhe i nëzirë rëmat prej sa në kështë do di atë, ti interesor kofër me mëna këpë qitë bazarë, ti qëti i. Kur të nëzirë mjohëtin, gjëmohëtin ndeshëm, ki fe hajvani vokën, ki kjo fe mize e ndeshme, parën punë, maj spari kur t'ja nise për zdit, zot njës me i pregatit, e kalais. Që që dojnë asaj? Kushiqen, e kalais, koshin e me atyja kam fjallin, vëjshtinën. E i kalais ato preseket ku ka me elon të njërën të neve. Maj spari i kalais ato mës shkojnë të një pikë pështë. Këta e bëjshin dëmaqinët e tonë ka pak me një femonirë njëherë, kër e bëjshin dritën e rinë lonë, presekin, shkojshin atje majtë spari, para se ka qesin, ja banjshin dhe punë presekin të rritin, se dhja ja banjshin dhja jo, më ndokët se s'ka problem shtisht. Shti ka nishu shdo gjoha bura, shti shdo gjoha ka dalë me tapë. E banjshin presekin dhja e mirë me diçka, e pastaj e hullshin dhritin më threjnë e poshtë. Bleta, hajba, insekt, mizë e vogën. E pastaj me qenë se këto bletarët e tonë, me qenë se këto bletagjit, e luin rolin e bletagjit profesional, vjetrit që ishka luin mamotit, ishin me parë një mrekulli qëtër të zërën e dina mas e lomë me problemet. Mas i ti mush e roma, mas i ti mush e roma të samdëkin, angazhohet a insektin dëruar për balsamimin e prodhimit ve. Balsamim për pleqës që ta din shka, së më stadin shka do me thonë, do me thonë me bloku anemon me një materje që a i mos të gjojnë të shka, mos të infektohet edhe mos shdukët, mos të humbët, mos të delët. Me qenë se njoni prej bletarëve e prit bletën qa pun të apunojë 90 dit. Mos preken sa në, 90 dit. Super koha është 365 dit. Taloj bletën e sapin e vetë punojë, shkon zërë e qatranë, qitë ndilë, vare nërpenë. Me shqip të hekrit vare, 400 vite me rap, 4 shekuj, mës gabujmë, 400 vite me rap, a ke nëzek, a ke aftof, a ke dil, a ke shi, a ke uj, mës t'interesojë, mës 400 viteve njërë t'i ne kejnë vrejnë asit dil. E ka mosë mu bletë, e ka ujdisë vere, 4 shekuj, 400 vite me rap. Jo këto bletar të shti, këto jo, këto mës dhja për shkujnë nëzirë, se kanë pritë, a bletë asit ka pajë. Allahu Gjelle Gjelalu, Gjelle Shatë, ka thonë, këtë mjeshtri, o njerëz, mirë një dërës, edhe thuni Subhana Allah, thuni Hadha, Khalqullah, Faruni, Madha, Khalqa, Lëdhina, Mindunit, Beli Zalimune, Fi Dhalerin, Mubin, kjo është kriese a jeme, kanë zoni shka ka kriju shken start e juve, kanë zoni, a mos pëdoni më ula, druhe e bërë me qatë aeroplonit, shka është do di javë jam mitë, ka dishin vetë, ka dishin vetëa. Më s'pëdoni mulla i mulla vdruhen betë me qatë treni në Japani cili shkon 400 km edhe e djegin qepë me benzin për drumin e trenita. Jo, me qka pëdoni mulla vdruhen? Më s'pëdoni me edhe vdruhen i penicillin, zbulua, i cili i ka prunë shumë hajrë botës, mirë, po do s'guzojnë me mërë. Do s'guzojnë me mërë, se ju binë probleme tjera. Me qka mulla vdruhen? Bubrecë. Bubrecë i zi. I vogën, e ka nun peshoj, e ka nun vab me këshirë sa venë na. S'pëllu vab, vab të aldoni, në vabat, në peshojat ma precize, në flu. Mirë po, i shkreti a shumë ma bujk i menqër, se bujku i katunit tanë 65 vetë bujësis tash, shumë ma i menqër. Ki me 65 vetë stash e bërë ndrithin prej fushë, edhe i thojnë gjemë, da thua po apa, anë me qinë në drejtë në hamara zbanë, nërë ta këshiri, po apa me me këshirë, a i tishmi, ishti i durë në drejtë. Qëtë? Pak si me bari, po në dojnë këtë babo. Ska gajle babo? Iii, shas kam babo me. Kishun ka paki. Shas kam ka përci i une, qëtë? E qesin gjemë në hamara me traktorit. Mas 5 ditave.
Mas dion dhe papës ju kam tek me shku me shti dorë në lea prësa. Kur e ka shti dorë në ka hek shpejt e shpejt. Edhe ka shku ka dhonë u zbun të shpia. Qunu se i shkall hamari. Kusha ka nga e të trite, apo? I shkall hamari. Të kërar me qitë kejt trithin në borë me shtrime e të verës. Kjo gjemati ndërshëm bubrecit i cilin pesh nuk ven as një gram, as një gjims grami, kur si ka në nërë? As një herë. Ato janë shumë fise bubrecit, si na. Si na, dhe ato jetojnë me mahalë, dhe ato janë me gjinse, dhe ato do janë maqedor, do janë shqiptar, do janë slav, do janë musliman. Shka skala dhe ato? Në t'ju kalzoj me argumente, do t'ja vërtetoj, jo fjallë. Një fisi ative, që më t'in dërshur një fisi ative, kur t'a bere kokrën, duhet me e blujt anë me hangër bindin. Kur t'a bere kokrën për mandem, për e shtia një poshtë e veri vetë, duhet me e blujt. Me e bo mila një dindin me hangër. Janë shumë katila i fisi. Qatë shka t'a bluje, e misi. A i shka është janë vërshur me e blujt kokrën, e misi. E dini pse e misi? Edhe të nama qasi. E kini nini lavë. Burë, kur të kemë pak me hongër si në kësan ndarë, në të rjutë dojmë grave, qërë ju se kini hongër të e maru. Qikë në fisa, karakteri ative, karakteri i fisit që ti me bubrecave ashtë, ti ke hongër të e bljutë. Edhe e li këfidu. Ti ke hongër bot të e bljutë. To janë katila këto. Ki fis nuk ka i shumë njërë. Asha i fisit qëtër, a i bujku i mirë. Aj nuk e bluda, kur ta bere kokër në birë, ja hek pinë. A që ka pinë? A që ka pinë veshë kur ta mellësh? Qatë janë zërë, edhe e lem kokër. Ma, kur si në zërët ati? Ki me sigurin kojnare e ka kri kujësirë. Ki fa ma flugi. Pa atje shkolla madha atje, ku shka dojnë me asaj shkolla apo ministrin kujësirë të Gjermani? Allah, Allah. Ki qatë e ka kri me sigurin? Ki kë e ka kri shkollën? Këta kam su kriju si ve, e ledhi ata kulle shenjën khalkahu thumë me hede. Ka thonë kur anë i krim, onë, qdo gjahë si kam dhonë krijimin tem, edhe mën fund që ishtë duhet me jetu e kam su unë. I fokë, anë i të ato, ka komision me pëndre. Ju i kini pa vijet për shku do shkojnë do vijet. Ka special komision kush po këthen qimë stullës. Ka komisionën special, kush po këthen qimë stullës. Edhe ato mrejnë në tokë i fiduar më njëherë. Ska pa punë. Ska pa punë. Hitleri, të më falin, s'ma për në gjamin do shta. Hitleri me shka e ka rritë të Gjermanët atë shka e ka nësot. Gjermanët thoi kështu, jemi kriju për punë. A ju punoni me jetu, ju qirë. Ato qështu e ka një parolë. Na jetojnë me punu. A ju punoni me jetu. Një ma që ashtu, më ka darë kjo punë si pas analizave të një e vërte. Ato punojnë ham dinit, ham vërës. E kam parë një herë njërën dinit atje, do cikla i shmonë një duar para shpije me një mraz minus 24 e konë, me një let lapa, i thonë asaj shka, shka në zekë alaminin për me gjitë një feflaki që që. Me ata në zekë e blokit, e në duar. Po ty lejë, në tri, ha, po, pra mërë, marë. Tu të na, shajma, a gjesan. Tu të na, punohë 3 mui me të ngave, 9 mui pe glatën qilima dhe bandollë. Edhe prap pasanik, s'ka problem, s'ka problem, kanë shmëri, këzim, sa t'dush, qëtësi sa t'dush, ma apet sa t'dush, apo, ko vartë, Allah, nën muj ki vartë me folë, tre muj ki vartë me punu. Ashtë knaqësi në popullin tonë, ashtë knaqësi, Hitleri një lafë e ka folë, arbajtën, punë, s'ka që të rrugë dalje, ma, një me punë. Ne prodhojmë një mjerë, di marke ka kilogramin, prodhojmë, di marke ka kilogramin, gjithë dimnin e lumë ja pojmë lafin. Sa kilë dule, ka sa tef, sa t'i qove, ka sa tef, sa t'fadën, sa t'ditën, sa t'ret. Bajeri e ka një pogonë 15 ton i qetë për një smenë, për një ndrejnë, 300.000 kg kilja, 300.000 mar kg i shqitën një punit. 15 ton një smenë i prodhën, 15.000 kg, 300.000 mar një kg. I si apojnë lopë, përro. Por 150 vet, një herë anon rima ndalët e tete, në gjatë fabrikë, një herë anon rima. Kejtë inxinjerat edhe doktorat e kimijës kanë ndarë poshtë, edhe kanë kajtë si cullë se bajerit i hidrë nërha, ju nërë rima, një smenë, s'patë punë, kanë kajtë. Për i zatë zotit, për këtë smenën tonë që i anon rima gjithë dimë në gjithë ditë i pravelë.
Kja shumë mos kaj për i zatë zotin, mos e ndrat sistemi. Mos e ndrat sistemi dhe babalame se ajgarë nuk ka. Nuk ka nuk, mos i aprish babës plake, babës atije, babës, mos i aprish, qate para, se sërda me e mojë dhe s'ka. S'ka sërda me e mojë. Te vleta cangështu, te bubreca cangështu. Mëthalu lëdhina të khadhu dinahum, mëthalu lëdhina të khadhu min duri la e uja, ka mëthali lë ankebutit të khadhët bejta, wa inna uhen al bujut i le bejtu lë ankebut. E thonë që ato njerëz, të cilët njofin veç Allahu qëtër zotni, nuk kanë zot veç, nuk kanë qëtër zot veç Allahu gjëllë gjëleru. E thonë spjegoj o Muhammed gjëmatit ta, dhëdhi o medit, se këto më shumë i njaj bërnomës, insekqër. Ta shumë i gjajë bërgomës. I të ka dhe bejta, bërgomës cilë ka bëndër tesë, ka po shpijën e vetë. Ua inë e u hëtë e bujut i le bejtër anë ka bud, edhe në shpij me e dobet, edhe shpij mapa të melë, shpij mapa karakterë, shpij mapa basë, se shpij e bërgomës nuk ka në këtë botë. Ju thash një herë moti me morë një fëmi një shkohë, edhe me një narë. Sa bërgomë i prish për një herë? 120 milion, vesh një herë me shkohë. E mi t'i s'ke, shpi parimongë. Po interesant, prej shka i tash e është tia parimongë e se bome, ashe bome prej penjime. Allahu ka i duke ka përmen, ka thonë shpia. Nuk ka thonë s'ka pe me i lishtë se peni parimongës, po ka thonë s'ka shpi me i lishtë se me lishtë shpia parimongës. Të kështu? Allahu ne ka tregu jetën e parimongëve, si ka interesu me ne tregu për armaturën dhe blokat dhe malterin e shpia sa saj prej shka bome. Se jetën e ative, kur ta krinë barimon nga femën edhe moshkën shtëpinë e vetë, ajo femën e hanë moshkëllit. Shumë sistem i dohet. Shumë sistem negativ. Në jetër e ative femën e masit krinë, masit barimon gizohet qoshi, e hanë femën e moshkëllit. Kjo do të thotë se ti me gru tonë, qatë shumë ja angazhu për një shtëpi mirë me maru, edhe ke shku në gërbet, këne 20 vite i ki pruparë, shohë që jatë ka pritë me qefë se pumaroni vilë të reti, kur këndoni në kullëm majs mrami ti e shakit, rrët e përqarë kasaj me e pa qka ki maru, gruja pinat një blok, në kup shkrejt. A ma pun? A ma pun? E thëm, kjo kurgjosa njetër i barimongës, kjo kurgjosa, i leti maj madhë hënez ato arë. Thëm, masi të amitën, zotin e shpijës, masi të ambyse, këthejt edhe disa prej vojëve që përshtimin e fizit, i harë edhe disa, do me thonë, gruja të kamit tije edhe pitra gjemë vendit. Por qatë Allahu Gjellë Zilaru ka thonë, s'ka shpi me e dobët se kjo. Nuk ka shpi me e dobët se kjo. E ka njënë për juve renin me thonë, ti me ketë sot ndes shkaki për qëllim. Këta, kjo anë kërën, faleminder. Ama ti shkaki për qëllim këtu me këta jetë. Unë që shka kam për qëllim si hoqë? A thu jemi dikon në këtë sistemen e barimongëve të bashkan gjitra jo? Jemi. Sot nona, sa nona i mjusin cullë të vetë sot këtë botë? Kam thonë me një spitalin prej spitalëve, s'pëja ceke e emnin se njerëzit shumë për mjëllonë, me një spitalin prej spitalëve bashkohore, nimi i gradë i kam zjerë fminë prej barkët për 30 ditë. Kjo asa shpije do bëta? Kjo asa shpije të bëta, kjo asja të kronë barimongëza. Nimi i gra, nimi i femna për 30 vit me një spital, i kanë zerë fpit për i barë. Pse i kanë zerë atu? I kanë zerë për kur gjo qëtër? Allahu në Kuran i Kerim, që nimi e 400 vit nga ka lejmëru pëse ato e bojnë këta. Ato, la të këtulu e u lejtër këmë këshjet e imla. Mos i mit një fni të ju prej frigës varfërisë. Mos e bani këta, këta, na këno në të zuko këmë vaj jahum. Na jemi jopë me juve me onë në relatime. Puna rëskit nuk e juve, ashe i onja. Ato qka të vinë e ka rëskit e garantu. Ato qka të vinë e ka rëskit e garantu. Mos bani kësi punë, mos bani kësi krime. Nuk jeni ju ato qka e mendosni, a do të kene ato me onë, a do të kene me onë. Po e kene në praktikë, sa gjemi janë tu të populli se këto s'kanë qka me onë. Sot ato shëtitën me kera matë mire dhe i kanë vilët matë bukura. Sa gjemë e gjemë. Sa zëpnin këtë botë sa burën këtë botë kanë hecë me revonë e pishtin e onxonit, sa burën këtë botë i kanë krejë mësteqët edhe kanë nejnë që është sobës ka mundzu kushim e au prish. Ni patrative së në hanë kastraveca me zëmët me zalë. Ska, qka me po? Kush pra, kush ka pas vetë me e minë?
Ki ka pas vejt, ki zëtë mija pra ka pas vejt me mi. Bati, më mësme e lartë për shtin, se ka bati një rapë, se me bati qëtri pra. Allahu Gjellë dhe Gjellë dhe Gjellë dhe këtërua u lehe dhe kumin im lartë. Mësë i minë të një fëmijë prej në varfërijës prezente. Mësë linear, kuna e sanë kuna juve. Prodoni, prodoni. Prodoni. Prodoni fëmijë. Më në fëmë burat ndërshëm. Më në fëmë të kemë dhe menë. Fjallë hoqë, o galab, i kanë fjallët shumë që diqme. Shumë herë popullit dhe gjuzve nuk ju pëlqejnë. Po ato ma stërë dhëtë viteve dhërën, po, pa thonë hoqëa. Qështë të dojtë? Pa thonë, pa thonë, e për na atare ngojshmi kështu. Kështu që ishte dimë, na atare ngojshmi vesh kështu. Prodhoni, se më në fëmë fitorët dhe tjenë me nuk. Jo ma, më në fëmë fitorët dhe tjenë me nuk. Do të vazhdojnë ato nurin që e ka në batman, ma në fund. Do të vazhdojnë ato që e ka nurin batman. Neve, si më smonim prej hoqës, si më smonim prej njeriut, Allahu Gjellë dhe Gjellë në përmet fidelës i sotit, në kam su me marë prej ative shka si e njerës. Janë i mahiluk, gjemotin nërshë, i njohë bina me emri, busa dhe egra. Ata që i shkojnë rrashtë në nërë, nuk kam për qëllim ato që i shkojnë krej verë, qafkar këtë punë se dimit, ato janë të bajatë. Me i krasu qafkar në e bandë, me mangarë janë baras peshë. Qaq janë për edukume, një me mentalitet e kanë vetë se njoni shpend njoni me katër konë. Qafkar dhe mangarë e kanë një të bajatë. Pas qështu? Qka ti bashkë? Vem dushmoni prej skejnë dunjohës të abe kronën në gjakë me të kalë shpijen. Ske bati halama nuk. Edhe nuk frijet me një kronë. Plus asaj qka është halama për be. Qka ama kërgjohit, nuk banën dushmoni ati. Nuk banën me thonë, e kishë marru o gjakin akarat edhe porrike ati. Nuk banën ati. Se qka ka kushendim, se qka ka me qijet. Si ki bo kërgjohë, i ki qu grun fush, i ki stërvit në bëra, ka hal ka hongër, i ki bo ndër, ka dhe në kalamur që t'ja kinon fush, grunin e kinon fush, si ki bo kërgjohë. Pa ta kalë shkinë se nja. Luk, si ajë qëtëri, e mërë e shene, rritë, rrullë, e hipë zonë në shpijë, dhe të pata minë së talonë tërë në shpijë, veç kur ta shqipë është të ka qitë një mërë një mërë. Shka ti përshë? Një hapë një zotë një, ishtë tonë më garit vetë, nuk kam pa ma flukë më për edukumë se ti, thë pëse? Thë shak i patë e unë? Ka pas njëherë brez pash marë. Pra nuk po të vërë në pi vetë vetës keqë, po të arrej sa marë në shpinë, po shkonë në fushë me gjithë sa marë, po shkërish, e gjithë ditën e lumë me tënë për sa marë në rëbarë për i në kompë, po rëmë e drejkë. Tha më gari, tha kalli këta as njëherë s'ma ka bota, qërë? Tha më gari, dëgjo në gjitha. Pra më azdarë këre, Pra erë dhe pine, e manë menë shka manë shindarë. Që di? Sa sa atë dhe e kreve atin, pra. Me krapë. Tha, dio, me më pas kreve mua, tha, unë se kështë qitë sa mojë. Pise më ki asë një kranë, s'ma ki nuk. Pa qëtër mu shkrujt, diko. Tha, ju po dini, tha, njërin, dhe për qa ta i s'pu shkrujt, tha, hekja, hekja kranë, tha, hekja. Dhe t'ja halata ma në zinë zonë është. Pra, nuk jetë për të burë, i në tërës kjo borë që është tonë është i tërës tamë. Njënë e mërë zakarë në vetë dhe me gjujtë ma. Vesh dhe në beshë ka t'jeja hejë kukër, edhe e shdoj për beshë. A i hinë e hinë, a i. A u? Tha, vësë më gjonë në dishka. I hupi zoni. I hupi zoni, më njëherë, mas një 5 minutër. Unë shkja angërë në bukë, tha, me siguri ki zakarë jam, pa zonë po gjujtë. Mas bukës ratë e poshë kërë e parë një konë që atë një vërë që ka ubi e kështë të shkatë rullë të tërë që ishë bërë të një shantë. U zatër me ubi në balë për balë. Tha upë se ma orë e zakarë. Tha shka ka të bojë zakarë jo. Tha ka të gjutë, tha dhe u qashtu. Pra nuk jetë e zhvetë këtu. Këtu që shëqrojnë shumë gjana në këtë bolë të me jam ndërruar. Kjo bolë të loj, kjo bolë të shqipë po të mitë. Kjo bota kush për e fitonë, kush kuj për e jetë ma shumë gola. Kjo kështu jemi na, kush ma
i menxur, e kush jo ma i menxur, kush ma prend, se kush jo prend, kush ma i lanë, kush ma punëtor, është ma i smrami që ka ka, ma i smrami, të gjithë zbashku na e kemi njët me arritë të një vi, ku do të tjetë ndëruar, do të tjetë të rritur, e do të kuritur. Kjo është fusha e veprimit tonë, dikush në formë do tjetë i rritur, e dikush i kuritur, bashkë si të provimi në fund vitit. E do rrinë në imtihani, ju kërëmullë marrë dhe vjuhani. Ditën e provimit do rritër, do kuritër. Kështu me rrë, kështu ashtë kjo. Kjo jetë ajo. Mësë që ditë, mësë marrë me më prej hoqës. Marrë në këtë botë se prej kuj mos i ke mundësit marrë me marrë. Marrë me prej pulës. Marrë me prej pulës. Ai Meksikani, ai shkollumi, se disë dhe shkollë duhet me kriani, me ditë me qenë pula. Së dhe fakultetar? Policina? Policina? Nëse, policina. Fakultetin e policinës. Në rejnë. Aje provoj me një farën dhe vetën pula me qelë zëj, me rinë nuk i shkoj i ke punën bërë. Nuk i qenë në pula, të interesant. Në 100.000 vojë në herë, poshtë. Në 100.000 vojë për së ditë, poshtë. Në 100.000 vojë për së tretë, poshtë. Me së prapë me takoj kapunari, më kishë qitë në bazar me qitë zëj pulje. O afru, të ajë, shkodovan, i shkret, e ka përnoj, i shpështelë, si nashë shto. Tha, ku i ke qenë këto, tha, në shpit. Tha, mua nuk pëm qenin, tha, 300.000 vojë shkull. Tha, mua nuk pëm qenin në shkolla që. Nuk për në qëpëm shkollën, mos në kuptën i keqë. Po, unë jam të folë që tërsen. Unë jam të folë prej kujna, kemi mundësi me u menqëru, si mos bi. Tha, po ti, a pirot kërë vojë? A i se lahi. Jo, ta po s'qelin ta. Halleja ta më ka zhe ka mu. Shkoj në edhe në 100.000 vojë, prap nuk e ndëgjoj ka të nërin, prap ju prishëm. Tërë me adres, e a tha, e, kalzove tha, pse, qka ma thave ti atë laf muë? Po tha, unë se di, tha, i pesho punën një më dhëtë kërë po i banë, ta piro shlo. Njerë po i nëzhe për të evo, dhe për nëzhe që të nërë në po qelin. Shkoj i qeli, zoj, me 100.000 zoj Ku e ka kri këtë shkollë? Kë unioni për ju e ka na interesant me pjo pulle shë për ju për nga vove. Unë për pysë tash qëtë sen, se kam punën të pulla, për du me pysë tishka qëtë sen, për i zatë zotit pulla, për i nxek e votë, 100.000 kile për plia u këta veti. Qish i nxek breshka për i zatë zotit? Ajo qish hi për mi vove, pak në kesh loft të rfuni, loft më ndepër. A në manë promaj, shkuj, kejti, ca ma? A i blindi i kombëve të bashkume shkatel një zvora, qelë vore? A ma interesant, edhe ajo qelë, edhe ajo me vore shtëllot, jo me klisht. Ku i ndzeja jo? A i qënë të pulla mi ndzeja. Na që të vore qelë mi përnëzit dhe një dit. E tonë e vi breshka ti marune, qështu ha? Jo, breshka i fud, na kemi vëngë, na kemi shumë fakultetën në këtë tokë përra. Na kemi shumë universitetën ku mësoni bërmi shumë të menqërë. Ishtë një pullat breshka vodë në tokë, e pas taj jam hek dhejevin anemon, e i mlon me dhejev disa dit. Masit i mlon me dhejev disa dit, jam hek dhejevin edhe ju del përmane, 11 dit mërsinjë që qënë pa një vritë prej veri, i mëzhe mërsinjë edhe i qenë. Allahu në Kurani Kerim ka thonë, heta, halkullah, kjo a krejeza jeme, unë kështu krejoj një shka, unë këto janë krejezat e mija, lavdroni me shka keni kriju, lavdroni. Lëmëroni që ka këni modi që ka të njotë që diqme. Dhe he dhe halkullah, këja kriza e në, mësi, radiator, par në grejanje, në fush, në meqme. I kuj i Allahu që në gjerë muë, që në shari. Këto neve njerëzit që ka miren me shkenc të i kanë mësu. Këto njerëzit që ka miren me shkenc, që ka kanë mundu menë, që ka kanë angazhu të runin të cilin Allahu e hedija ka më njerëjur. Këto ne i kanë mësu këto gjona, kanë shkryjt literatur me lapsin e ndeshëm të diturijës, edhe na i kemi lezu këtë gjona dhe jam spikëm juve, ju ndështë edhe më mirë se nami në i dini. Allahu Gjelle Gjelle Vuhu, Gjelle Shernu, të gjithve zbashku në ndimbof që dim ate që për ta din duhet. Neve Allahu Gjelle Gjelle në ndimbof që si më smujnë me marë mësim prej njëri qetrit, marë mësim prej qitive shka për i spikëm sër, e nisëm të ato shpendët nërë që shkojnë rrë. Edhe për fundë, sa që e mëllë i fundë. Gjema, e ka një jetë ato, me qenë se na veç pa, 10% të ative e morën, kishme me qenë shumë knashtë në sistemi në punës të. Këto gjujtarë që ka gjurë prej poshtë e ka të merak edhe që ato me i gjujtë veshqera. Shumë e ka të formë,
shumë i ka thonë hujme i gjujt për poshtë. Jam dalë sa i përket gjujtijës, dalin malë 25 vetë, por ditë ndoshtë ashtë dëtë dhjëllë, shprasë të shpija. Merë vash sa e më qka. Merë vash, një francuzit, ja ki 20 vetë, 30 vetë gjujtija, asë dine për njoja këshin lidhë me përni, ja, ta vrasë e shumë ta vrasë e njo. Ta përë të shpija se gruja horë. Njëherë, qëtë mas atile, për të dhjëllë me kështë e këpullë përni. Qka ti bësh? Qka ti bësh? Qa të herë, e la e shkonë. Janë do. Do janë qështu. Janë do qërë. Janë do qërë. Edhe nërë nuk e donë me lutë. Edhe atë qka flutoron e vratësë. Du njo, qka s'ka. Do herë, shkrap nërë, plak do. S'ka, diskutim. I gjuj. Shkone e gjurë në bashat që ka i thojmë në kalozë, bashat për gjenësin, bashat që ka e me rejni. Anë miku që ketë punë e banë interesantë, qire si ta gjurë nga kontam di kam të dishë, maj spani e hana i shka e me rejni, kje e kujdesë. To në ti knaqë është a rejni, a do t'jashtë mi, qire, a me laca, me gazeta, me arma, me lafa, me goja, ato nuk t'a rinë t'ije, këta t'a kishëm me t'ije, ato t'a jahin ati shka e me rejni. Si ta shtrinë ata për toke, si ta rrinë atë me shtrinë për toke. Ti e jo t'kanë shtrinë për toke, ti e t'kanë shtrinë nërë toke. Ma që nisi, kishe kujdes, shka po fondi, shka po bonë, shka po ndodhë. Kishe kujdes, e kanë një sistem ato kuskat nërë, në atë moment që t'ju vra ata i që i prinë, në atë moment i bojnë votat për një kojtë pa dukshme, e qesi një për para formonin e vajtë. Në kohë pasaktuar, nuk vidu sekunda, s'ka minut, për një kohë shumë shkurt, e vejnë rejnin, edhe e votojnë qetrin, e të përpara rejnin shkonë më arë. Pse kështu? Pse që ka shpejt? Nuk banë pa të barë. Nuk banë pa njeri që ka në pri. Nuk banë. Asë njëherë. Më njëherë du të menu, mësë me e manu. Vëllaj, më venë marë me e cek një organizatë, se faqë dhe partit prapë për e cek i shumë për mordojnë njerëzë. Edhe pa hiq pa e pas për qëllim për digan për dhëtë mas i tha që shtu me muhe pa. Sa shumë vram nga shpina për sa marit hasrat me brek, sa muri më po. Po se pa në më njët me të rrush bimve që breka, a më po më e. Po të vajmë është ka me të bërës. Spënon me brek me lo, ta është në ratë organizatë, të natë me organizatëve. Rash 35 muj kam zgatë votimit dhe në arasim sësë. Halasem sos, edhe një organ ka mu zgjel, halas a zgjel. 35 mujë, po mirë do me e bashkë një shtetë, i zgjel i boni njësi zgjelore, i boni fletat e votimin, i boni antarë, i njej u votu sa jam kejtë, në dhe të votur, për t'i arë me formun parlamentin, unë nuk kretar e qeverisë, i atat mandatin për formimin e qeverisë, e formoj qeverisë, u zgjelën ministra, shkurë ambasadora, atër ambasadora të hujë, u bo kretar republikës, kemë shkë, që u 35 muja nase për si marim tërgonën da ku ku shfar efikasitit, ku ku shfar pune, ama na që shtu vesh ti më sfon, ti a kejt në regull, qështu vesh kone vesh ti më sfon. Gje e dash, qështë më vonim pra? I shama edhe 14 muja dhe ashtë më barën e barën, i shama më në këtë. Pitis dhe më në ditë, ta dim se që ki ashtë sravlani hamarë, që ki e rrur koshë, që ki i rrur të dyrë të mloja, ki i rrur të fiqi, njën i rrur të qeshë, hajte po, ta dim, që ki. Ja, jo kështu, na me tonë, Allahi në havale plestojnë, plaka file, Allahi në havale, ju pa pëshin hajnë, ju pa të hajnë. Jo, a van të jegër në nëndë, nga të sekundë, më njëherë parë, më njëherë. Nuk banë pa vota, shpejt, se më zboj e qëtërin, më njëherë. Allahu gjëllë gjëllë hu, gjëllë shanu, po këtheve, po thamë, neve në shumë mënira, në shumë fusha në katherë me pa, se qka ndodhë, në shumë horizonte në katherë, edhe ka thonë në fund, ajetin e fundit, vetëm për këthim, i cili u afolë për dajnë ditët e kalume, ka thonë, vëkajim min ajetin, fisse ma dhati vë ardi, jem urrun adiha, vëhum anha moridun, sa shenja, e shenja në qilë, edhe në tokë, njerëzit për kalujnë ratative, e nuk për i shofin, për javë japin shminët, vetë se t'javë japin bamin, Allahu Gjelle Gjelalu, Gjelle Shanu, Gjematin Dashëm, atë Ramazanin që ka betë edhe njerë, po thamë, mare, mirën e kruft, insha Allah. Misa thërë vetorë, Allahu Gjelle Gjelalu, mundin që ka darë këtë gjamisët ja u pagu, aj që është din me ja u pagu, edhe neve, Allahu Gjelle Gjelalu, edhe gjithë njerëzve që ka në botë, edhe janë smutë, shërimin, sa ma shpetja vërashtë, insha Allah.
Po shan spital o zot banja të mundur prej shtrapit spitalit dare të majë Ramazanin të shpijen familje, të mundur banja ja rabelare mi, e le e fare. Thank you.